T'u heqësh shqiptarëve të drejtën e përdorimit të TikTokut, ripërsërit ekzakt atë që bënte Enver Hoxha, Spiro Koleka, Kristaq Rama gjatë diktaturës. Me këtë rast, ftoj të gjithë gjimnazistët, të gjithë të rinjtë, të gjithë qytetarët, të nisim betejën tonë për çlirimin e TikTokut. Bufi i kënetës u bën thirrje fëmijëve të protestojnë. Protestojnë për mbylljen e TikTokut, duke mos shkuar në shkollë dhe prindërve u kërkon të bashkohen me fëmijët kundër mësimit dhe të dalin në shesh për TikTokun. Kjo është këneta jonë opozitare dhe filozofia e saj. Kjo ka qenë gjithmonë dhe kjo do të jetë. Derisa të ketë bufin që vigjilon nga ballkoni mbi të gjithë gjindjen poshtë në kënetë, duke kthyer përfaqësuesit e popullit opozitar në ca zvarranikë politikë e në insekte mediatike që vetëm kafshojnë dhe pickojnë duke helmuar pa pushim çorbën e debatit politik e mediatik shqiptar. 95% e prindërve dhe mësuesve të pyetur gjatë këshillimit të gjerë popullor na thanë mbyllni TikTok-un një orë më parë. Madje ata kërkuan edhe më shumë se sa kaq, ndërkohë që ne u futëm edhe në një dialog konstruktiv me kompaninë TikTok dhe presim të shohim planin e premtuar prej saj të sigurisë së shtuar për fëmijët tanë, gjë për të cilën kompania ka thënë se do ta bëjë dhe do ta vërë në dispozicion brenda pak muajsh. Arsyeja pse vendimi i mbylljes u mor vetëm javën e shkuar ka të bëjë thjesht me kapacitetet teknike për të realizuar mbylljen e platformës, të cilat kanë kërkuar kohën e tyre që të ndërtohen dhe t'i kemi në dispozicion. Pra, e para njëherë kjo s'ka të bëjë gjëkundi me lirinë e fjalës e me zgjedhjet dhe është një mbyllje që unë uroj të jetë e përkohshme, por që do të zgjasë aq kohë sa kompania do të na japë një plan bindës sigurie dhe mbështetje për prindërit në edukimin e fëmijëve. Nga ana tjetër, apeli i bufit kënetës për fëmijët që mos shkojnë në shkollë apo që t'i bashkohen bashkë me prindërit në protestë armatës së tij, besoj se duhet marrë tejet seriozisht si një simptomë lajthitjeje e rrezikshme, çka të bën për të qeshur.